Nga Fieri, kryetarja lëvizje socialiste për integrim Monika Kryemadhi ka ironizuar kryeministin Rama që si pasaj u dhëtoj me charter drejt Libanit dhe nuk pati mundësi të takonte 5 minuta naftëtarët që janë në grevë. Kryemadhi tha se nafta, edhe pse prodhohet në Shqipëri, ka çmimin më të lartë se vendet e rajonit, ndërsa kërkoj nga qeveria që të mos marrë taksen e naftës për 3 ditë, që t'u jap grevisteve si mundësi për shlyerjen e rrogave të prapambetura. Në qoftë në Shqipëri 1 litër naftë kushton 1.6 dollar, në Maqedoni kushton 0.9 dollar. Edhe pse Shqipëria e prodhon pothuajse 90% të naftës që konsumojnë shqiptarët e prodhon vetë 3 ditë t'ja uli çmimin naftës për gjithë fermerët, për gjithë shqiptarët që përdorin mjete automobilistike dhe të mendoj 3 ditë për naftëtarët e Ballshit, të cilët u bën prej më shumë se 18 ditësh që vazhdojnë në grevën e urisë. Kryemadhi tha se Fieri është një nga qarqet më të pasura dhe kërkoi falje për disa gabime që si pasaj janë bërë pa dashje. Pyllin e semanit të ishte një prall, e cila kishte shtrir duart e veta e keqa dhe kishte zaptuar. Pa dashje nuk kemi qenë të vëmendshëm ndaj gjithë këtyre gjërave të mrekullueshme, kur banorët i kanë ruajtur me vite të tëra për të mos u dëmtuar. Ndërsa politika, me indiferencën e saj, jo vetëm që nuk i ka ruajtur, por i ka shkatruar më tej. Sa ka kryetarja e LSI-së u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që të jenë të lirë në zgjedhjet e 25 prillit për të votuar këtë forcë politike që i përfaqëson ata.